zbulesa. Njihet si një libër shenjash dhe mrekullisht të mistershme. Por profecia që përmban brenda, flet për shumë më tepër se gjërat që do të ndodhin në fundin e ditëve. Në fillim të librit, zbulesa përmban një koleksion prej 7 letrash. Mesazhe nga Jezusi të përcjella nga autori njerëzor i zbulesës, Gjoni. Këto letra nuk janë të gjata, në fakt, ato janë shumë të shkurtra dhe dalin drejtë në temë. Marrësit e tyre, kishat e hershme të krishtera. Por ndërsa këto letra u flisnin drejt për drejt 7 kishave në lashtësi, ato, një lloj si libri i zbulesës, janë profetike. Profetike për faktin që me anë të tyre, fjalët e Krishtit, u flasin të gjitha kishave të gjitha kohërave. 7 kisha, 7 letra. 7 mesazhe për besimtarët e sotëm. Fjalë të përshtatshme lavdërimi, inkurajimi të butë dhe paralajmërimi. Bashkohuni me mua, ndërsa hulumtojmë Biblën dhe zbulojmë fjalët e përjetshme të Krishtit për ndjekësit e tij nëpërmjet 7 kishave të zbulesës. Përshëndetje, unë jam David Jeremia. Mirë se vini në Moment Vendimtar. Le të mendojmë pak bashkë për realitetin e vërtetë. Pikërisht këtë çast, diku nëpër botë, të krishterët po përsekutohen për besimin e tyre. E vërteta është se ne nuk e dim kur se kur, si apo se ku mund të sfidohet dhe të sprovohet besimi ynë. Prandaj duhet jetojmë të përgatitur në jetë duke mësuar se si ka ngushëlluar Perëndia të tjerët që kanë vuajtur. Një grup i tillë të krishterësh jetonte në qytetin e Smirnës, në Azinë e Vogël. Dhe gjatë asaj periudhe të veçantë vështirësish nga persekutimi romak, Krishti i dërgoi një letër kishës. Ai u tregoi atyre si të reagonin dhe të qëndronin besnik. Në mesazhin e sotëm, kisha që vuan, do të zbulojë udhëzimet e Krishtit për ata që persekutohen për shkak të tij. Është mesazhi i tretë në seria jonë e re 7 kishat e zbulesës. Një mesazh në kohën e duhur në programin e sotëm, Moment Vendimtar. Çfarë do t'i thoshit ju dikujt që është duke vuajtur? Si mund t'i këshilloni njerëzit që pokalojnë një kohë të rëndë me dhimbje dhe me mundime? Çfarë do t'i thonit një njeriu, familje e cilit është shkatruar për shkak të qëndrimit që ka mbajtur për Krishtin? Po sikur fëmijë juaj të ketë humbur punën dhe të jetë duke jetuar në varfëri, si do t'i përqaseshit atij dhe çfarë do t'i thoshit? Të gjithë kemi qenë në pozita të tilla të vështira në një kohë apo në një tjetër, si miq dhe këshillues. Kemi bërë më të mirën tonë, kemi bërë të pamundurën, por shpeshherë ne jemi larguar nga biseda, duke vrarë mendjen nëse ajo që kemi thënë ka qenë gjë e duhur dhe është thënë në mënyrën e duhur. A nuk do të ishte e mrekullueshme nëse do të ekzistonte një faqe në fjalën e Perëndisë me fjalët e duhura që duhet të themi në secilën situatë që hasim, si një lloj manuali këshillimi me shpjegime? Sa më shumë që studioni Biblën dhe sa më shumë që kuptoni se keni pikërisht këtë lloj libri, aq më shumë dëshironi që të mësoni gjithnjë më shumë për atë që thot Bibla, sepse në fund do t'ju siguroj përgjigjet më të mira. Ndërsa ju familiarizoheni me çdo pjesë dhe mesazh në shkrim, pak e nga pak ju do të jeni në gjendje të gjeni pasazhet kryesore për gati çdo situatë që do të hasni në jetë. Përpara nesh kemi formulën e vetë Zotit për t'i inkurajuar ata që pokalojnë vuajtje dhe pikëllim dhe dhimbje. Është një letër personale që po i shkruaj një kishe që po jetonte në një presion të jashtëzakonshëm. Fjala Smirnë në fakt përdoret 3 herë në Dhjatën e Re në lidhje me Jezus Krishtin. Shikoni nëse e kuptoni ndërsa po e ndaj këtë me ju. Gjatë lindjes e Jezusit, kur dietarët erdhen që nga lindja dhe treguan thesaret e tyre, ata i dhuruan Jezusit arë, temjan dhe mirë. Gjatë kryqëzimit të Jezusit, ata që i qëndruan afër i ofruan Zotit ton verë të përzier me mirë, për t'i lehtësuar dhimbjet e vuajtjeve të tij.
Gjatë varrimit të Jezusit, Nikodemi erdhi bashkë me Jozefin nga Arimatea dhe të dy burrat e zbritën trupin e Jezusit nga kryqi. Ata e mbështollën trupin e tij me pëlhur liri dhe gjatë mbështjelljes së pëlhurës vendosën rreth 45 kg përzierje mirre dhe aloe. Profeti Isaia, në mënyrë interesante, e heq këtë fjalë nga parashikimet e tij në lidhje me ardhjën e dytë të Krishtit. Dëgjoni pak Isaian 60 vargu i 6. Ato të Shebas do të vinë të gjitha duke sjell ardhe temjan dhe do të shpallin lëvdimet e Zotit. A nuk ju duket interesante se kur ai flet për ardhjën e dytë, Mirra apo Smirna, lihet jashtë? Jezusi nuk do të vi më kur në këtë tokë me mirë si shpëtimtari që vuan. Kur Jezusi të vi sërish, a i do tjetë shpëtimtari sovran dhe nuk do të ketë nevojë për mirë kur a i të kthehet. Tani, askush nuk e di me siguri se si filloi kisha në Smirnë. Biblia në thotë se Pali kishte drejtuar një fushat 3 vjeçare kur ishte në Efes dhe bëri që gjithë Azia të dëgjonte fjalën e Perëndisë, padyshim që këtu përfshihet dhe ishulli i vogël i Smirnës. Dhe fjala Smirnë e përshkruan më së miri kishën. Të krishterët në këtë qytet përsekutoheshin dhe një shkrimtar thotë ata ishin të balsamosur me erzat e shtrenjta të vuajtjeve të saj. Ajo ishte një nga 2 kishat në listën e 7 kishave për të cilat Zoti nuk thot asgjë negative. Çfarë kishte kjo bashkësi që e bënte të vuonte kaq shumë, aq shumë sa edhe Mirra ishte një përfaqësim domethënës për vetë këtë kishë? Smirna ishte qyteti i parë që ndërtoi një tempull për të nderuar Romën dhe perandorin e saj Tiber. Për një të krishterë të zakonshëm, Roma gjithmonë kishte qenë një emër famkeq për shkak të raporteve të botuara për trajtimin e saj mizor ndaj kishës. Ne i konsiderojmë romakët paksa si tiran, por njerëzit në atë kohë nuk e konsideronin Romën as pak kështu. Qytetarët e Romës e donin qeverinë e tyre, Pax Romana ose Paqja e Romës, hoqi nga qytetarët romak frikën nga çdo lloj lufte. Lufta ishte zhdukur për shkak se Roma ishte bërë kaq e fuqishme, sa askujt nuk do t'i shkonte as ndërmend që ta sulmonte atë. Dhe qeveria romake ishte gjithashtu përgjegjëse për lidhjen e sistemeve të mëdha rrugore që e bëri gjithë perandorinë të ishte e ndërlidhur në mënyrë të menjëhershme. Romakët i dëbuan piratët nga detet dhe krijuan një sistem ligjesh që zgjidhte konfliktet mes njerëzve. Jo, nëse do të jetonit në Romë në atë kohë, do t'ju pëlqente ajo. Roma bënte çdo gjë të funksiononte për ju. Roma kujdesej për gjitha nevojat tuaja, nuk do ta përçmonit as pak Romën. Perandorët filluan të adhuroheshin dhe në fillim ata e kundërshtuan këtë. Pastaj me ngurrim e pranuan dhe në fund fare, jo vetëm që e pranuan, por e kërkonin dhe në fakt filluan t'i vishnin vetes së tyre atributet e hyjnisë. Në kohën kur është shkruar libri i zbulesës, adhurimi i perandorit ishte i detyrueshëm. Gjoni u dëbua në ishullin e Patmosit dhe kishat u persekutuan sepse nuk donin të përuleshin përpara Cezarit dhe të deklaronin besnikërinë e tyre ndaj Romës. Persekutimi ishte më shumë politik se sa ishte fetar. Të ishe i krishterë në perandorinë romake do thoshte të jetoje me rrezikun çdo ditë. Dhe në Smirnë, një qytet që krenohej si qendra e adhurimit të perandorit, për kishën kishte presion, varfëri dhe persekutim. Disa të krishterë në Smirnë u torturua në këmbalec, që ishte një rrotë rreth 60 cm e gjërë dhe rreth 2 metra e gjysë me lartë. Kyçet e këmbëve të disidentëve lidheshin në dysheme, kyçet e duarve lidheshin te rrota ose te këmbaleci, dhe sa herë që besimtarit i kërkoi të tërhiqej mbrapsht ose të refuzonte besimin, këmbaleci i shtrëngoi derisa gjymtyrët shqyeshin nga trupi i tij. Të tjerë krishterë digjeshin në vaj të nxehtë, të tjerë kryqëzoheshin, shumë hidheshin te luanët e uritur përpara 50,000 njerëzve të etur për gjak në Kolose. Tortura më e dhimbshme ishte të digjesh ngadalë në një turr me dru. Jo, miqtemi, vuajtjet e të krishterëve në Smirnë na përshkruhen në letrën e Krishtit me vetëm 3 fjalë: shtrëngim, varfëri dhe persekutim. Le ta vëmë re se çfarë na thuhet në Bibël. Unë e njoh shtrëngimin tënd. Në letrën drejtuar kishës, Jezusi thotë: "Unë e njoh shtrëngimin tënd." Fjala e përdorur për shtrëngimin është fjala greke thlipsis, që do të thotë presion.
Për ta kuptuar, përfituroni një gur të madh që i vendoset dikujt mbi kraharor derisa i të vdes nga shtypja. Ata gjithashtu po përjetonin varfëri. Vini re se çfarë na thot pasazhi, unë e njoh varfërinë tënde. Ata ishin të varfër dhe pas një kacidhe dhe po vuonin nga një varfëri ekstreme. Varfëria e tyre vinte për shkak të besimit në Krishtin. Ata jo vetëm që grabiteshin, plaçkiteshin dhe videshin, por edhe bojkotoheshin në qytet. Kur njerëzit e merrnin vesh se ata ishin ndjekës të Krishtit, i ndalonin që të nxirrnin jetesën. Tregjet dhe bizneset u mbyllnin derën në fytyrë sepse i konsideronin tradhtar të perandorit dhe njëherëzit të perandorisë. E tillë ishte përvoja e të krishterëve që jetonin në Smirnë. Ata vuonin nga shtrëngimi, varfëria dhe persekutimi. Unë e njoh blasfemin e atyre që e quajnë veten judenj, por nuk janë, por janë një sinagogë e Satanit. Çdo ditë në Smirnë, gjërat bëheshin gjithnjë më keq për burrat dhe gratë që thërrisnin emrin e Krishtit. Kësaj familje besimtarësh që po vuonin, Jezusi u shkruan këtë letër dhe u thot dy gjëra. Dhe dua që të shohim se çfarë u tha. Kjo është këshilla që Zoti u jep njerëzve që po vuajnë. Një pjesë ka të bëjë me një gjë negative që i ndalon, kurse tjetra është një udhëzim pozitiv. Gjëja e parë që ai u thot atyre në vargun 10 është: mos ki frikë nga ato për të cilat do të vuash. Jezusi u shkon njerëzve në Smirnë me një udhëzim të thjeshtë. Nuk dua që të keni frikë. Vuajtja dhe burgosja dhe martirizimi duhet të përballohen me fjalën e hirshme të Zotit. Mos ki frikë. Mund thoni, pastor, kjo është e lehtë që të thuhet, por e vështirë që të bëhet. Nëse ka ndonjë ndjesi që mendoj se njerëzit e kanë përjetuar gjatë këtyre ditëve që po kalojmë tani, ajo është ndjesia e një frike të heshtur. Ku po shkon gjithçka? Çfarë do të ndodhë? Çfarë do të ndodhë në kulturën tonë? Çfarë do të ndodhë me ekonominë tonë? Çfarë do të ndodhë me besimin tonë? Nëse nuk tregojmë të kujdesshëm, mund të lejojmë që gjithë jeta jonë të kontrollohet nga frika. Por Zoti Jezus vjen te ne mes problemeve tona dhe na thot: "Nëse më keni mua, nuk keni pse të keni frikë, sepse unë e munda botën." Nëse po më dëgjoni dhe po kaloni vështirësi të shumta, mbase po mendoni se do t'ju them që ta mblidhni veten dhe të përpiqeni edhe të punoni më shumë, por unë do t'ju them vetëm atë që i tha Jezusi kishës në Smirnë: mos keni frikë. Nuk keni pse të keni frikë nga ajo që po ndodh, nga ajo që mund të ndodh. Mos keni frikë. Por vini re se kemi edhe një fjalë tjetër nga Zoti Jezus, që mbase është më e rëndësishme. Në vargun 10 ai thotë: "Ji besnik deri në vdekje." Ka disa mos marrveshje për kuptimin që ka kjo. Mos do të thotë që duhet jemi besnik derisa të vritemi për besnikërinë tonë? Apo do të thotë që të jemi besnik gjatë gjithë jetës derisa të vdesim nga shkaqe natyrore? Në të vërtetë nuk ka asnjë ndryshim. Duke patur parasysh shpërsinë e persekutimit në atë kohë, jam i prirur të mendoj se Jezusi po thoshte mund edhe të humbisni jetën për besimin tuaj, por jeni besnik deri në vdekje, sepse po të vëmë re pak më vonë në pasazh, Jezusi e sheh jetën nga këndvështrimi i përjetshëm dhe ai do që edhe ne të mësojmë se si ta bëjmë këtë. Edhe pse kjo është një letër e shkurtër, duaj që t'ju tregoj 5 gjëra që duhet t'i dim për këtë letër, që do të na ndihmojnë që të mos kemi frikë, por të jetojmë me besim. Për një besimtar e kundërta e frikës nuk është guximi, për një besimtar e kundërta e frikës është besimi. Besimi te Perëndia, besimi te ajo që Perëndia ka thënë, besimi te ai që është Perëndia, besimi te ato që ai ka premtuar. Vini re që nga teksti mësojmë 5 gjëra, më lejoni që t'ju them shpejt. Para së gjithash, Zoti donte që besimtarët në Smirnë të dinin se reputacioni i Krishtit ishte më i mirë se reputacioni i Romës. Në vargun 8 ai na thot: "Këtë thot i pari dhe i fundit, që qe i vdekur dhe kthehej në jetë." Tani kujtoni që përshkrimi i Krishtit u zgjodh prej Zotit nga vegjimi në kapitullin e parë, kishte për qëllim që të çarmatoste frikën. Në fakt e zbulesa 1:17 lexojmë: "Dhe kur e pash rash para këmbëve të tij si i vdekur, dhe ai vuri dorën e tij të djathtë mbi mua duke më thënë: mos u tremb, un jam i pari dhe i fundit." Kur jeton në mes të vështirësive dhe sfidave të jetës, është tmerrsisht e vështirë të kujtosh se kjo botë nuk është shtëpia jonë, që ne thjesht jemi kalimtarë këtu.
që kjo botë nuk është edhe nuk do t'jetë gjithçka, që ky është vetëm një çast në projektin e planit të Perëndisë, dhe që ai është i pari dhe është i fundit. Reputacioni i Krishtit ishte më i mirë se reputacioni i Romës. Numri 2. Vlerësimi nga Krishti ishte më i mirë se sa vlerësimi nga Roma. Vini re se çfarë thotë Jezusi atyre në vargu 9. Unë i njoh veprat e tua dhe shtrëngimin e varfërinë. Ai jo vetëm që ishte i vetëdijshëm për problemet e tyre, por për fjalën njoh, ai përdor një fjalë që shkon në thellë se kaq. Është fjala oida dhe ka kuptimin të di nga përvoja. Ajo që Jezusi po i thoshte kishës ishte kjo: çfarëdo që ti je duke përjetuar, unë e di. Ai thot, por jo vetëm që e di, por e kam përjetuar edhe vetë atë. Dhe këtë e kemi mësuar nga libri i Hebrejve që thot, sepse ne nuk kemi kryeprift që nuk mund t'i vijë keq për dobësit tona, por një që u tunduan në të gjitha, ashtu si ne, por pa mëkatuar. Gati-gati mund të dëgjojmë Zotin ndërsa i lutemi ati dhe i themi, o Zot, a e di se çfarë po kaloj tani? E dëgjojmë Zotin të na thot, fëmia im e di, por jo vetëm që e di, por unë e kam kaluar vetë, e kam përjetuar vetë. Një shkrimtar ka shkruar se Jezusi mori përgjegjësi për çdo pikëllim. Zemra e tij ndjeu çdo sëmbim, ai numëroi çdo lot. Pesha e shtypjes ishte plotësisht e njohur prej tij dhe pasuria e keqardhjes së tij ynore shkoi për popullin e tij. Prandaj ende edhe sot, asnjë sprov nuk kalon pa u vënë re, asnjë vështirësi pa u vëzhguar. Bariu yni madh një çdo blan që kanë delet e tij dhe çdo vuajtje të përjetuar prej tyre. Dhe për shkak se edhe ai i përjetoi këto vuajtje, ai i identifikohet me të tijet. Një nga nevojat tona më të mëdha në kohë mundimesh është dikush me cilin ti ndajmë. Ne dëshirojmë që ta shkarkojmë barrën tonë te dikush që na kupton. Dhe tani dëgjojmë Jezus Krishtin, mikun më të mirë në botë, që i thot kishës që po vuan, mund të jesh e sigurt për këtë që unë e di se çfarë po përjeton. Nuk kam mik tjetër që mund të na e sjell këtë paqe dhe çlirim që na sjell Zoti ynë. Këta besimtar nuk pranoheshin nga askush në qytetin e Smirnës. Ata ishin të përjashtuarit e shoqërisë së tyre. Ata shiheshin me përçmim dhe përbuzje, urreheshin, përndiqeshin dhe shaheshin, por ata ishin të pranuar nga Krishti. Pranimi i tij duhet fortifikonte guximin e tyre dhe të forconte vendosmërinë e tyre për të qenë besnik. Reputacioni i Krishtit ishte më i mirë se sa reputacioni i Romës, dhe vlerësimi nga Krishti ishte më i mirë se sa vlerësimi nga Roma. Por le të vazhdojmë të lexojmë. Pasuritë e Krishtit ishin më të mira se pasuritë e Romës. Vargu 9. Por ti je i pasur. Këto fjalë kishin për qëllim që ta forconin kishën, sepse ata ishin shumë të varfër, por sërish ishin shumë të pasur. Vlera e Zotit është shumë e ndryshme nga ajo e judenjve dhe e paganve. Jezusi na urdhëron që mblidhni për vete thesare në qiell. Pali na thot se shërbyesit e vërtetë të Perëndisë duhet jenë si të brengosur, por gjithmonë të gëzuar, si të varfër, por shumë vete i bëjmë të pasur, si njerëz që s'kan kur gjë, por kanë gjithçka. A nuk është e vërtet kjo? 2 Korintasve 8:9 na thot, sepse ju e njihni hirin e Zotit ton Jezu Krisht, i cili duke qenë i pasur, u bë i varfër për ju, që ju të bëheni të pasur me anë të varfërisë së tij. Zoti Jezus i flet kësaj kishe që po vuan dhe i kujton ata se edhe pse mund mos kenë para dhe nuk e dinë se kur do të hanë një vakt tjetër, kur bëhet fjalë për marrëdhënien që ata kanë me Zotin Jezus, ata kanë një pasuri që bota e ka të pamundur që ta kuptojë. Numri 4. Vlerësimi i kohës nga Krishti ishte më i mirë se vlerësimi i kohës nga Roma. Zbulesa 2:10. Do të keni shtrëngim për 10 ditë. E lexuat këtë? Duket si diçka që nuk ka shumë kuptim kur e lexojmë në tekst. Përgjatë viteve kjo frazë ka bërë që shumë njerëz të vrasin mendjen çka kuptim kanë 10 ditët. Disa mendojnë se bëhet fjalë për 10 vitet e persekutimit që do të vinë për kishën në Smirnë, që mbase kulmon me vdekjen e pastorit të tyre, Polikarpit.
Disa mendojnë se i referohet periudhës e persekutimit romak, në shekullin e 2 dhe të 3, nëse studioni këtë periudhë të historisë, mësoni se janë renditur 10 val persekutimi që ndodhën në 10 perandorë romak i fundit i cilve ishte Diokleciani. Në Dioklecianin pati 10 vite persekutim dhe disa mendojnë se 10 ditët i referohen kësaj periudhe. Mbaset gjitha këto janë të vërteta, por e kuptoj se çfarë po përpiqet Zotit i thotë kësaj kishe. Qëllimi i fjalëve të tij ishte që ta përgatiste kishën për vuajtjet që do të ishin shumë të shkurtra në krahasim me përjetësinë. Jezusi po thotë atyre kjo do t'ju duket si një kohë e gjatë, por në krahasim me përjetësinë do t'u duken vetëm si 10 ditë. Më kujtohen fjalët e 2 Korintasve 4:17, sepse trishtimi ynë i lehtë, që është vetëm për një moment, prodhon për ne një peshë të pamas e të pashoqe të amshueshme lavdije. 10 ditët mund të duken si një kohë e gjatë dhe e pafund në mes të dhimbjes dhe pasigurisë, por ishte vetëm një periudhë që shënon shkurtësinë e kohës së mundimeve, kur shihet nga këmbëvështrimi hyjnor. Perëndia mbetet në kontroll. Ai kishte vendosur një kufi për përvojat e hidhura. Ishte vetëm për një periudhë të kufizuar dhe njohja e kohës gjatjes ishte një arsye e shtuar për të qëndruar të palëkundur dhe të duruar. Mund të mendoni, pastor, kjo gjë me cilën po përballem, kjo që po kaloj në këtë kohë, më duket sikur nuk do të mbaroj kurrë. Por dua t'ju them që do të përfundoj. Perëndia i ka numëruar të gjitha ditët. Ai nuk do të lejojë që ju të përjetoni më shumë nga sa ai do t'ju ndihmoj të përballoni. Dhe në mes të këtyre vuajtjeve, Perëndia do t'ju tregoj rëndësinë e përjetësisë në krahasim me problemet e përkohshme me cilat përballemi në këtë jetë. Për besimtarin në Smirn, ora lëviste shumë ngadalë. Sa prej jush e dinë që problemet duket sikur e ngadalsojnë kohën, por Perëndia jeton dhe lëviz në zona të ndryshme kohore dhe guximi dhe besnikëria rriten kur e kuptojmë këtë të vërtetë. Do t'jetë vetëm për një qast. Do të vazhdoj vetëm për pako. Dhe Zoti ka planet të mëdha për popullin e ti. Së fundmi, shpërblimet e Krishtit ishin më të mira se shpërblimet e Romës. Zbulesa 2:10 dhe 11, unë do të t'jap kurorën e jetës. Kush fiton nuk do të preket nga vdekja e dytë. Lojrat atletike të perandorisë romake ishin një arsye për një krenari të madhe mes qytetarëve të saj. Një pjesë e krenarisë Romës u bën paradat e mëdha dhe lojrat e tyre. Kurorat e fituara nga qytetarët romak ju tregoheshin në fytyrë besimtarëve të krishterë, por Krishti i kujtoi këta shenjtorë që po vuonin se ata ishin në një garë tjetër dhe do të fitonin një tjetër kuror. Kurora e tyre do të ishte kurora e jetës, e rezervuar veçanërisht për ata që tregohen besnik deri në vdekje. Mund thoni ku na thuhet kjo? Jakobi 1:12. Lum njeriu që ngulmon në provë, sepse kur deli i aprovuar, do të marrë kurorën e jetës, të cilën Zoti u premtoi atyre që e duan. Sipas zbulesës 4:10, këto kurora, kur ne i marrim ato, nuk janë për veten tonë, që ne të kapardisemi me to përgjatë përjetësisë. Te zbulesa 4:10, Biblia na thot se kur ne do t'i marrim këto kurora gjatë gjykimit të fronit të Krishtit, ne do t'i hedhim në këmbët e shpëtimtarit. Ky çmim do të jetë një motivim i madh për të inkurajuar guximin dhe besnikërinë në kohë provash. Kurora është përblimi pozitiv. Por vini re vargu 11 të kapitullit të dytë. Aty flitet edhe për një shpërblim negativ, nëse mund ta quajmë kështu. Zbulesa 2:11. Kush fiton nuk do të preket nga vdekja e dytë. Gjithë secili i prej nesh që ndodhet këtu do të përjetojë vdekjen e parë nëse Zoti Jezus nuk kthehet më përpara. Por ka shumë prej nesh këtu që nuk do të përjetojnë vdekjen e dytë. Vdekja e parë ndodh kur të vdisni dhe shpirti juaj të ndahet nga trupi juaj përkohësisht. Por vdekja e dytë është ndarja e shpirtit tuaj nga Zoti Perëndi për gjithmonë dhe në jetë të jetëve. Dëgjojeni sërish se çfarë i tha Zoti Perëndi përmes Jezus Krishtit kësaj kishe. Ai tha, kush fiton nuk do të preket nga vdekja e dytë. Gjua origjinale e përdorur këtu është shumë e fortë. Fjalë për fjalë thuhet kështu: në asnjë mënyrë dhe për asnjë arsye nuk do të lëndohet nga vdekja e dytë. Vdekja e parë është një hije e vdekjes së dytë dhe është vdekja e parë ajo që ne na duket shumë e tmerrshme.
Kështu do tjetë dhe vdekja e dytë. Krishti u kujtoi besimtarve një fakt shumë të rëndësishëm. Bota jeton për të vdekur, por besimtari vdes për të jetuar. Kisha e krishterë në Smirë nuk ishte pse të friksoj nga martirizimi. Ska rëndësi sa mizoret ishin torturat, romakët nuk mund t'i ndanin dot ata kur nga perëndia. Ndarja nga perëndia është vdekja e dytë, kurse ndarja e shpirtit nga trupi është vdekja e parë. Nëse Krishti e vonon ardhjen e tij, të gjithë ne që jemi gjallë, do të përjetojmë vdekjen e parë, por ata që e kanë vendosur besimin e tyre te Krishti, nuk do të përjetojnë kurrë në kurrës vdekjen e dytë. E vërteta e thjeshtë është e përmbledhur te ky slogan i shkurtër: nëse keni lindur vetëm një herë, do të vdisni dy herë, por nëse keni lindur dy herë, do të vdisni vetëm një herë. Faleminderit Perëndis për shumë prej nesh këtu që kanë rilindur sërish. Ne kemi lindur dy herë. Ne mund të përjetojmë vdekje fizike, por sipas premtimit të fjalës së Perëndis, ne nuk do të përjetojmë vdekjen shpirtërore, pra vdekjen e dytë. Mund të thoni, po çfarë lidhje ka kjo me besimtarët? Këta besimtarë e kuptuan që shumë prej tyre do të jepnin jetën për besimin e tyre. Dhe Zoti Jezus u kujtoi atyre se s'kishin pse të friksoheshin. Në fakt, Luka 12 na thot kështu: "Po ju them juve, o miq të mi, mos keni frikë nga ata që vrasin trupin, por pas kësaj nuk mund të bëjnë asgjë tjetër. Unë do t'ju tregoj prej kuj duhet keni frikë. Druani nga ai që pasi ka vrarë, ka pushtet të të hedhë në Gehena. Po ju them nga ai të keni frikë." Jezus ju tha besimtarve në Smirnë: "Nuk keni pse të keni frikë prej tij. Nuk keni pse të keni frikë nga vdekja e dytë." Për shkak të besimit tuaj në Jezus Krishtin, ata mund t'ua marrin jetën përmes këtyre persekutimeve të tmerrshme që përmenda më parë, por ata nuk mund t'ua marrin dot vetëm në gjë që ka rëndësi në fund, dhe kjo është marrëdhënia juaj e përjetshme me Perëndinë e plotfuqishëm. Reputacioni i Krishtit është më i mirë se reputacioni i botës. Vlerësimi i Krishtit është më i mirë se vlerësimi nga bota. Nuk keni pse të njiheni nga bota, por nëse njiheni nga Krishti, ju jeni dikushi. Pasuritë e Krishtit janë më të mira se pasuritë e botës. Vlerësimi i kohës nga Krishti ishte më i mirë se vlerësimi i kohës nga bota, dhe shpërblimet e Krishtit janë më të mira se shpërblimet e botës. Kur jeni duke kaluar gjëra si këto që po përjetojmë të gjithë në këtë kohë, sa të rëndësishme do ta quani që të nxjerrim kokën nga rëra dhe nga apatia, t'i drejtojmë sytë drejt Perëndis dhe zemrat dhe mendjet tona në fjalën e Tij, dhe t'i kujtojmë vetes se ato gjëra që janë vërtet të rëndësishme janë rregulluar përfundimisht për gjithsecilin prej nesh që e njeh Zotin. Dhe ai që dha për ne birin e Tij, a nuk do të na jap me bujari të gjitha gjërat? Faleminderit që ishit me mua sot në Moment Vendimtar. Sa më shumë që e studiojmë fjalën e Perëndis, aq më shumë e kuptojmë që Perëndia Ynë i Dashur dëshiron të ketë një marrëdhënie personale me gjithsecilin prej nesh. Nëse dëshironi që të filloni një marrëdhënie me të, hapi i parë është që të pendoheni për mëkatin tuaj dhe t'i kërkoni Jezus Krishtit që të bëhet Zoti dhe Shpëtimtari juaj. Sapo ta merrni këtë vendim për të pranuar dhuratën e Perëndis falas për shpëtimin, do të fillojë udhëtimi juaj me Perëndin si një krijesë e re në Krishtin. Pra, nëse e keni marrë sot këtë hap besimi, ju inkurajoj që ta ndani vendimin tuaj me të krishterë të tjerë në një shërbes të besueshme apo te një kishe zonës, dhe që të vazhdoni të rriteni në besimin e sapo gjetur. Perëndia ju bekoft, nërsa filloni ecjen tuaj me Perëndin. Pres me padurim që të shihemi herës tjetër këtu, në Moment Vendimtar.